25.000 lek viti, 3 vite do më thonë nga 750.000 lek. Atëhere, duke qenë se në master po paguajmë tepër edhe po bëjmë vetëm gjëra kodi, vetëm teorira, ne nuk kemi asnjë laborator, pasi jemi fizik aplikative, edhe si asnjë laborator. Tjetër laboratore. Për praktikë. S'ke laborator e fare? Kemi vetëm një laborator për kompjutra dhe ajo është më shumë për pjesën e inxhinierisë matematike. Por ne duhet bëjmë shumë praktikë, pasi dega jonë vetëm këtë ka. Si? Laboratorët janë bërë shatri vanë, kula në korç, flaka... Edhe e treta. Por derisa... Nga vjen ti? Unë vin nga Dibra. Po? Por derisa kryeministri po kërkon dialog atëherë, mos i fshi statuset ose komente që ne kemi bërë në Facebook, pasi më shumë persona ka punësuar për fshirë statuset dhe komentet, se sa ka punësuar për gjatë 6 viteve që është në pushtet. Preç të janë dhe ata që të komentojnë ty. Dërmarja, pra, ne, jashtë të tati, ne kemi...